Të reformës teritoriale e cila pritet të pasohet me njësër ndryshimesh në pushtetin vendor. Nga Shkodra ku takua me krye bashkiakët e gjithë Shqipërisë, shefi i qeverisë prezantoi objektivat që do të pasojë një proces të gjatë. Megjithse në vitin 2015 reforma teritoriale zgjeroi ndjeshëm territorin e bashkive, Rama së fundmi ka kërkuar zvoglimin e tyre. Jemi të bindur që të reforma do një tjetër fazë, por me më pak bashki, jo me më shumë. Po kjo kërkon konsensus me një pjesë të pakicës, është e sigurt që bashki të caktuara, nëse integrohen me njëra tjetrën, mund të prodhojnë më shumë ekonomi, mund të prodhojnë më shumë rezultat. Përmirësimi më tejshëm i shërbime dhe shtrirja e tyre në nivel bashkie është e ardhmja. Asaj kohe një ndër argumentet e përdorura nga majoranca për ndarjen e vendit në 61 bashki ishte kostoja e lartë që kishin 373 njësitë vjetra vendore. Ndërkohë opozita që prej vitit 2021 ka kërkuar rishikimin e reformës territoriale, duke pretenduar se nuk janë plotësuar objektivat. Sipas tyre, reforma asaj kohe u bë për qëllime elektorale. Bashkit luajn në rol vendimtar në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, pasi rreth 70% e zbatimit të akuis në Shqipëri do të ndodhë në nivel lokal. Zoti Mazniku, ne mund të më bëni fillimisht një përmbledhje të shkurtër të këtij raportit që ju keni bërë për gjithë bashkitë e vendit, sepse keni kaluar në sit edhe burimet njerëzore, numrin e punonjësve, financimet, dhe gjithçka për ta kuptuar dhe qytetarët që na ndjekin njëherë se çfarë keni gjetur dhe na shërben edhe për debatin. Pastaj kam mendoj që përpara se të filloj të kaloj shpejt, do të është rëndësishme që të shpjegojmë qytetarëve tre element të nevojës për të marrë me të çështje. Elementi i parë është ne gjendemi në një moment shumë të rëndësishëm të zhvillimit të vendit në raport me integrimin evropian. Ne jemi fillojmë hapin e negociatave, pra ka kaluar procesi screening në dhjetor, besojmë që shumë shpejt do të fillojnë negocimi kapitull pas kapitulli i kapitujve të negocimit dhe teksa kalojmë këto hapa. Çdo vit ne kemi fitojmë të drejtën për të aplikuar në më shumë programe të Bashkimit Evropian në raport me Shqipërinë. Sot ne kemi drejt të aplikojmë në 3 ose 4 nga 36 programe të ndryshme që ka Bashkimi Evropian për financime. Çdo vit që kalon do kemi mundësi të hyjmë në 4-5 programe tjera. Këto programe janë, siç thatë dhe ju korrigjuar, 70% e akive e ligjeve të Bashkimit Evropian aplikohen në nivel vendor, po gjithashtu një pjesë e madhe e programeve, financimin e tyre e zbatojnë në nivel vendor. Ndaj lind nevoja që bashkitë tona të jenë të afta, të fillojnë të aksesojnë në mënyrë më sistematike këto fonde, po që të kenë mundësi të aksesojnë këto fonde, se nuk janë fonde që i vinë bashkive, fondet që qëndrojnë në Bruxelles, bashkitë duhet bëjnë gati projekte, të bindshme, të strukturuara mirë, të aplikojnë dhe të kenë mundësi të tërheqin këto fonde. Pra nëse i ka ndodhur në Kroaci, ka ndodhur në Rumani, ka ndodhur në gjendet e tjera të cilat u bën antarë të Bashkimit Evropian, që edhe në periudhën para, po dhe në madje disa për tyre në periudhën pas antarësimit, i aksesuan me shumë vonesë këto programe të cilat janë të mundshme dhe mund të ndryshojnë masivisht këto vende. Ndaj dhe ne duhet të fillojmë që sot punën për të krijuar këto kapacitete në bashki, që të kenë mundësi që të aksesojnë këtë realitet të ri të mënyrës si funksionon Shqipëria, jo më thjesht si një vend, po si një pjesë ose një vend që po i afrohet Bashkimit Evropian. Okay. E para, e dyta, mënyra se çfarë po ndodh me zhvillimin ekonomik të vendit, ku turizmi është padyshim një element kryesor, por ndryshimet që po ndodhin në manufaktur, në gjithë industrinë prodhuese, në teknologji, dhe në bujqësi, që janë katër elementë kryesorë që po nxisin rritjen ekonomike të vendit, duhet që teksa po ndodhin disa çështje në nivel kombëtar, duhet që bashkitë të kenë një rol të vetin në këto çështje. Ne duhet që të fillojmë bashkitë të kthehen nga institucione që në një pjesë jo të vogël të funksionimit të tyre mendojnë veten si komunalia, si institucione që mbushin gropa, riparojnë poça, lyen shkolla, merren me gjërat me mirëmbajtjen infrastrukturore të qytetit, të fillojnë të mendojnë si institucione që kanë detyrë të nxisin zhvillimin ekonomik të territorit që ato menaxhojnë. E kuptova. Sfida e tretë ka të bëjë me demografinë. Ndryshimi demografik në vend ka nevojë që të përqasen me mënyrën se si funksionojnë institucionet tona për të pasur mundësi të ofrojmë shërbime qytetarëve. Tani
Çfarë do thotë kjo? Pra fakti që janë larguar njerëz nga bashkitë, kanë mbetur pa njerëz praktikisht bashkitë. Jo, fakti që struktura demografike e qyteteve të ndryshme është ndryshme ajo që ka qenë para 10 vjetësh, është ndryshme ajo që ka qenë para 20 vjetësh, dhe është ndryshme ajo që ka qenë para 30 vjetësh, kërkon që ne t'i adaptohemi këtyre strukturave në mënyrë ndryshme. Niveli shërbimeve, niveli investimeve, vendi ku bën investimet, tipologjitë e investimeve, mënyra si funksionojnë institucionet duhet të jenë ndryshme se do të përgjigjen realitetit të ri demografik që vendi ka. Pra këto janë tre presione. Mirë, se këtu do mdimoj pastaj edhe Iliaza me Haxhimanin. Veçanërisht, duke qenë se gjindemi 10 vjet nga reforma administrative 2014-s, është 10 vjet është një kohë mjaftueshme për të pasur një vlerësim mbi një reformë dhe për të parë kush ishin suksesorët e reformës. E keni një vlerësim për këtë reformë? Ka dështuar kjo reforma territoriale? Jo, reforma territoriale ka qenë jashtëzakonisht e suksesshme. Të gjitha dënat që na tregonin që reforma ka qenë një reformë jo e suksesshme, jo marginalisht, po shumë e suksesshme. Ndoshta ndër reformat më të suksesshme që janë bërë këtu. Ju i vjaze po habitet në fakt. Dgjoj, mund t'ju them vetëm. Jo, ta bavesh, ta